أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تندروار بسمتار بلزر دموتر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باشا مشهيرا لبغاتيت الله تشوشن ميو. فلي مشت الله سبحانه وتعالى فلندراي بستاي سلوات السلامت باشا ذا لفداتت الله تزوجل qofshin për të dërguarin e tij për Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, për familjen dhe shokët e tij dhe për të gjithë besimtarët të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Sot do të shpjegojmë hadithin numër 8 të nësërinë e këtyre derseve, të cilin e kemi quajtur komentimi 50 haditheve të Imam Neveviut. Jemi tek hadithi të cilin e transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ku thot se e kanë dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: jam urdhëruar që t'i luftoj njerëzit derisa të dëshmojnë se Allahu është Zoti vetëm që meriton adhurimin dhe të dëshmojnë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i Allahut. Gjithashtu ta falin namazin, ta japin dhe ta japin zekatin. E nëse kryejnë këto obligime, atëherë u garantohet jeta dhe pasuria atyre. Përveç nëse bëjnë ndonjë gabim ose ndonjë padrejtësi ndaj islamit. Edhe llogaria këtyre njerëzve, pra të cilët e dëshmojnë shahadetin, e falin namazin dhe japin zekatin, mbetet te Allahu i lartësuar. Hadith ky i sakt, për arsye se e shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Mirë po, fjalën illa bi haqqil islam, përveç nëse hynë në hak e të i kalojnë ndonjë normë të islamit, këtë pjesë e përmend vetëm Imam Buhariu, ndërsa Imam Muslimi nuk e cek pjesën e tillë. Hadithi i lartë përmendur është një ndër hadithet më të apo hadithet e hershme të ardhjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Pra si mesele, si çështje, kjo përmendet në fillim të ardhjes Resulullahit sallallahu alaihi wasallam në vitet e para të shpërnguljes së tij në Medinë. Pra, flet se si njeriu hyn në Islam. Njeriu se si i garantohet jeta dhe pasuria e tij. Me çfarë gjërash njeriu nga ana jashtme vlerësohet si besimtar dhe cilat janë obligimet e tij karşı shtetit Islam dhe shteti Islam çfarë obligimesh në aspektin e sigurisë ka ndaj personit i cili kryen këto obligime. Umirtu an uqatila an-nas. Jam urdhëruar që t'i luftoj njerëzit. Fjala jam urdhëruar është, edhe pse nuk përmendet kush e ka urdhëruar, por Resulullah sallallahu alaihi wasallam, pasi ishte e qartë se urdhërohej vetëm nga Allahu fuqiplot, atëherë dim saktësisht edhe pa kurfar më dyshe se ai i cili e urdhëron të Muhamedin sallallahu alaihi wasallam ishte Allahu fuqiplot. Pra, thënë ndryshe, jam urdhëruar nga Allahu, ose më ka urdhëruar Allahu, që ti luftoj njerëzit. Pra, gjihadi, lufta në rrugën e Allahu xhalla xjalaluhu, ishte bërë obligim për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Ajo ishte bërë obligim përmes disa ajeteve dhe disa haditheve të tjera. Këtu nuk tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se si ishte fillimi i obligimit të xhihadit. Mirë po, në të vetëm tregon se lufta më është bërë obligim më herët. Për çfarë arsye? Derisa do të thotë njerëzit të futen në Islam, derisa të dëshmojnë shahadetin, e dëshmia e shahadetit është të përmendet, pra se Allahu është i vetmi Zot që meriton adhurimin dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i tij, derisa ta falin namazin dhe ta japin zekatin. Për këtë, pra është urdhëruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që të luftoj, që njerëzit të hyjnë në Islam dhe të kryejnë obligimet fetare. Mirpo, hadithi i lart përmendur në shikim të parë bie ndesh me fjalën e Allahut subhanahu wa taala
cila përmendet në surën Tawbe, në të cilën Allahu Xhella Xhelaluhu e urdhëron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që t'i luftojë njerëzit derisa ata nuk i përulen Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e japin gjizjen, hatta yu'tul gjizjeta wa hum saghirun. Derisa nuk e japin gjizjen, tatimin ndaj shtetit islam, duke qenë të nënçmuar ose të përulur. Nga ky ajet, gjithashtu, nga disa hadithe tjera, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si shembull ta marr hadithin e Muadh ibn Jabalit, ku Resulullahi alaihi salatu wassalam i thot, kur shkon në Yemen, pra këshillon që njerëzit urdhëroj që të dëshmojnë shahadetin la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Pra, fillimisht e urdhëron Muadhin që ta kryej ose t'i thret njerëzit në shahadet. E pastaj thot nëse e kryen një gjë të tillë, atëherë obligohen me obligime të tjera. Ndërsa në hadithin në fjalë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bashkon shahadetin, namazin dhe zekatin. Sikur në anën e jashtme, kinse duket një kontradikt në mes këtyre argumenteve. Mirë po, dietarët kanë dhënë disa përgjigje se këto fakte, këto argumente nuk janë në kundërshtim njëra me tjetërën. Disa ose dy përgjigje që vërtet janë të sakta dhe të arsyeshme të përmenden janë edhe këto. E para, Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kur e përmendi këtë hadith, ky ishte në fillim thashtë të islamit ose të ngritjes së shtetit islam. Në fillim të ardhjes në Medinë, atëherë kur u bë obligim zekati edhe namazi. Ndërsa ajeti i gjizjes i tatimit zbriti në vitin e 9 të Hijretit, pra diku disa muaj, bilas një vit të plot jo, para vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në atë kohë njerëzit vetë se i kishin kuptu pak a shumë regullat islame dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu ja ushtoj edhe një obligim që njerëzit të cilët nuk duan të pranojnë islamin mund të qëndrojnë në fene tyre, normal duke zgjedh gjehenamin për vete, mirë po, ndaj shtetit islam kanë obligime, edhe shteti islam ka ndaj tyre obligime. Për obligimeve është që ata të japin një tatim të caktuar shtetit islam i cili është në monedh mjaft i ullët, mjaft i vogël, por në shani obligimi si muslimant ndaj tyre e kanë dhe shaj detyre që ti mbrojnë këta njerëz të cilët e japin tatimin ose gjizjen, ti mbrojnë nga çdo armik dhe tua garantojnë fen, jetesën, pasurin, familjen dhe çdo gjë të cilën ata e kanë. Pra, zbritja e jetit të gjizjes është i vonshëm. E këtu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam cek në këtë hadith se është urdhëruar të luftojnë njerëzit derisa të binë shahadet. Nëse nuk duan të binë shahadet, nëse nuk duan të pranojnë islamin, atëherë është urdhruar që t'i luftojë edhe t'i mbys ata, ose t'a mbysin ata pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe ushtrinë e tij. Pra, fillimisht kështu qëndronte kjo çështje. E pastaj erdhi edhe ajeti i xhizjes, i cili e lehtësoi çështjen, tha se nuk është patjetër t'i luftoni ata të cilët nuk duan të hyjnë në islam, mirë po, është patjetër që ata t'a japin tatimin shtetit islam. Nëse japin tatimin, muslimanët e kanë obligim që t'i mbrojnë dhe t'ju garantojnë çdo siguri në shtetin e vet. Mirë po, nuk duhet që t'i mbysin ata të cilët pranojnë t'i dorëzohen shtetit islam dhe t'i kryejnë obligimet ndaj këtij shteti. Dhe përgjigja dytë është se ajeti i cili përmendet në surën Tawbe, edhe hadithi që u përmend në këtë rast, që jemi duke shpjeguar, ky hadith është i përgjithshëm. Është i përgjithshëm, pra është më i gjerë. Ndërsa ajeti në surën Tawbe, në të cilin ceket dhënia e xhizjes, është më i veçantë. Pra, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam përmes këtij hadithi thotë, jam urdhëruar të luftojnë njerëzit derisa të binë shahadet, derisa të bëhen musliman. Por ajeti tregon përveç nëse ata nuk duan të bëhen musliman, por i nënshtrohen shtetit islam dhe e japin tatimin e obligim që e kanë vjetor. Tatim vjetor që është tash shumë i thjesht. Andaj, kjo është argument i përgjithshëm, ajeti është argument i veçantë ose i posaçëm për një çështje. Xhizja, sipas mendimit më të saktë të dietarëve, merret nga të gjithë njerëzit. Fillimisht Allahu subhanahu wa taala e përmend vetëm nga ehli kitabe,
që futët dhe të krishterët, që nëse dëshirojnë të nënshtrojnë shtetit islam, e paguin tatimin e caktuar dhe janë të garantuar në shtëpit dhe vendbanimet e tyre. Mirë po, si pas hadithit të sakt të transmituar nga Abdurrahman ibn Aufi, përmendet se Resulullah s.a.w. në fund të jetës e ti, filloj të pranante gjizjen edhe nga mejusët, pran nga adhuruesit e zjarit. Ibn Qayimi rahmetullahi alej, në një fjal të ti, në një mendim të ti, të bazuar pra në argumente, thot se, përderisa mejusëve ju pranuat dhenja e gjizjes, atër edhe të gjithë antarve ose besimtarve të feve të tjera dhe sekteve të ndryshme, edhe atyre duhet të pranuhet të merët gjizja, për faktin se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk kishte budist, nuk kishte adhurues hindus e ku e diçka, të cilët jetonin afër Resulullahit dhe të shihin në praktik se pejgamberi alaihi salatu wasallam e pranon edhe prej tyre gjizjen. Përderisa mejusët nuk janë ehli kitab, atëherë çfarë dallimi kanë mejusët nga hindusët ose nga budistët? Dhe kjo është mendoj mendimi më i saktë se gjizja lejohet të pranohet nga të gjithë pasuesit e feve të ndryshme. Mirë po, janë të përmendura në Kur'an e Ahlu Kitabi, që fotët dhe të krishterët për arsye se me ta kishte të bënte fillimisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në fund të jetës së tij, pasi pati punë edhe me çifutët, edhe me falni me mejusët, atëherë edhe prej tyre filloi ta merrte gjizjen. E thot Ibn Qayimi, sikur të kishte me pas punë edhe me pasuesit e feve të tjera edhe prej tyre do ta pranonte gjizjen. Mirë po, Resulullahi vdeq, sallallahu aleyhi wasallam, e lufta ati ishte orientu ka mejusët dhe ka të krishterët, pasi që vetëm i kishte mposhtur jahudit ose qifutët. Krishterët ishin për qëllim bizantinët, ndërsa mejusët ishin për qëllim persianët. Si do që tjetë, meselja që ndran e sakt, e ngritur se gjizja lejo të merët prej të gjithë, jo muslimanve, pa marë parasysh, feja dhe prejardhe a feve të tyre nësa ata i nënshtrohen shtetit islam. Jam urdhruar të luftoj njerëzit. Lufta që bëhet kundër njerëzve në islam nuk ka qëllime epshet, nuk ka qëllime përfitimet materiale. Mirë po, islami urdhran që të luftohen njerëzit të cilët e ndalojnë davetin, e ndalojnë përhapjen e islamit. Gjithashtu, islami i lufton njerëzit armisht e islamit të cilët dëshirojnë ta çfarosin islamin dhe të mbysin muslimant. Pra në këto dy raste lejohet lufta dhe është e arsyeshme dhe është e shajtë. Pra, nëse dikush na kundërvihet si musliman, dëshiron të na luftojë, nuk na lë rahat në shtëpitë tona, nuk na lë rahat në kryerjen e riteve fetare, atëherë një luftë është e arsyeshme nga se njeriu jeton për të adhuruar Allahun. Dhe në momentin që nuk mund të adhurojë Allahun i lirë, atëherë është i obliguar që të luftojë atë zullumat pa drejtësi, derisa ta fitojë të drejtën e adhurimit ose derisa të bie dëshmor. Dhe lloji tjetër i luftës tash është që të luftoj për ta përhap fen islame. Normal, fillimisht lufta nuk është e arsyeshme nëse të tjerët, jo muslimanët, lejojnë përhapjen e fesë islame, e lejojnë davetin, i hapin dyrët e davetit nëpër shtetet e tyre. Edhe nëse nuk e pranojnë, por të hapen dyrët e davetit. Mirpo, nëse i bllokojnë ata, i ndalojnë rrugët e davetit, dhe përkundrazi mundohen të luftojnë dhe të shpifin, atëherë vije radha e luftës që që ka përmend, apo si që ka përmend Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Pra, vjen deri tek lufta që të përhapet fjala Allahut subhanahu wa ta'ala. Luftohen njerëzit deri kur? Deri sa të dëshmojnë la ilaha illallah Muhammed Resulullah. Fillimisht, njerëzit hynë në islam me këtë fjalë. Hynë në islam me fjallën La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pra të gjithë djetarët janë të pajtimi se qelsi i hyrjes në islam edhe qelsi gjenetit është dëshmija, shahadeti. Të dëshmojë se Allah është i vetëmi Zot meritor për adhurim dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Nëse një njeri e shë që dëshmon një shahadet të tilë, atëheraj të këti duhet të konsiderohet musliman. Mu ashtu se shndodhi në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, kur Usame ibn Zejdi në një betej vrapoj pas një qafiri, e kur e nëzo në gusht, edhe u bënd qafiri se do të vdeste, e tha shahadetin me gojën e ti. Mirë po, Usame, mendoj se
Ky po e thot këtë shahadet vetëm sa për të shpëtuar nga shpata e tij dhe nga vdekja. E vrau. Erdhi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoi për rastin. E Resulullahi alaihi salatu wasallam e kritikoi ashpër duke i thënë: "O Muadh, si e mbytën njerin i cili dëshmoi se Allahu është i vetmi Zot, adhurues?" Muadh Usamja i tha, Usamja radiallahu anhu i tha: "Ja Resulullah, e tha ta awodha minni, vetëm për të mbrojt nga unë, nuk e tha me sinceritet." Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "O Usame, hella shekakte an kalbi, a mos e ke hap zemrën, pra mos e ke hap zemrën e ti që të shohësh se a ka thënë me sinceritet, apo e ka thënë vetëm për të mbrojt dhe për të shpëtuar nga vdekja?" Thot Usame radiallahu anhu, thot: "Aq u mërzita për gjestin dhe veprën cilin e pata bërë, sa ndrova, pata dëshirë që ajo dit, të jetë dita e parë që këmë hynë islam." Në thot, ma herët, mështë kisha qenë musliman e mështë kisha marë pjesë në atë betej, e mështë ta kisha mbytë atë njeri. Atë shumë që pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem e kritikoj këtë sahabi. Hadith ku i sakt, të cilën e shënan Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, Allahu i mëshiroft që të dy. Pra, fillimisht njerëzit hynë në islam me shahadet. Mirë po, kjo nuk do të thotë se ata që ndrojnë në islam pastaj veç me shahadet. Andaj të kemi kujdes, mos keq kuptohet nga njerëzit se filani është musliman, edhe pse po i bën 100.000 zeza, edhe pse po e shon dinin islam, nga se ka ra shahadet. Sepse dëshmia, shahadeti e shtin njerin në islam, por nuk është patjetër që ta mbajë në islam. Në islam e mbajnë veprat e tij. Nuk e mban vetëm shahadeti. Shahadeti ja qelë rrugë të islamit. Shahadeti është qelë si hyrjes në islam, por nuk është pa tjetër edhe që ta mbaj në islam. Dhe njeri ju që hynë në islam me shahadet, nëse nuk i kryen obligimet e tjera fetare, ai ose mund të del prap nga islami, ose mund të dënohet për ndonjë gabim, qoftë edhe me vdekje, ky dënim. Pra, njeri ju pasaj obligohet me namaz, obligohet me zeqat, me haxh, me agjërim, edhe me të gjitha obligimet tjera islame. Mirë po, në zemër neve nuk na intereson ana pra e brendshme ti, neve na intereson ana jashtme. Nëse shohim tek një njeri se e dëshmon shahadetin, e fal namazin, agjëron agjërimin, etjerë, i bën anën e jashtme të veprave, atër ne i garantojmë në shtetin islam çdo të mirë dhe e konsiderojmë si të gjithë besimtarët e tjerë. Kurse ana e brendshme e tij mbetet te Allahu fuqiplot. Kështu vepronte edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me munafikët e kohës së tij. Pra, sillej mirë me ta sikurse me besimtarët e tjerë. Edhe pse Allahu fuqiplot ja tregonte emrat dhe i dinte pejgamberi alaihi salatu wasallam emrat e të gjithë munafikëve që jetonin rreth tij, por përderisa ata faleshin në xhami, venin në xhami, luftonin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam krah për krah, e japnin zeqatin, agjëronin Ramazanin dhe e kryenin haxhin, atë Resulullah sallallahu alaihi wasallam i konsideronte si pjesë të besimtarve, si njëjtë si besimtarët e tjerë. Ajo që dua të them dhe të konkludoj me këtë që e përmenda, është fakti se ne si besimtar duhet të sillemi me njerëzit nga ajo që e shohim në anën e jashtme të tyre. Mua dhe për këtë arsye Omer ibn Abdulaziz rahmetullahi alej përmendet në një transmetim të saktë i thotë: "O ju njerëz, mundohuni që ta ndreçni anën e jashtme të juaj, ndërsa anën e brendshme jo që mos ta ndreçni, ndreçani, mirë pa jo është mes juve dhe Allahut fuqiplot. Kurse ne gjykojmë për ju në bazë të asaj që shohim. Pra, në bazë të veshjes, në bazë të sjelljeve, në bazë të kryerjes së obligimeve të jashtme ose të veprave që kanë të bëjnë pra me gjymtyrët. Neve i gjykojmë njerëzit dhe shteti islam i mbrojnë njerëzit në bazë të anës së jashtme. Njeriu hyn në islam me shahadet, por duhet të mbetet në islam dhe të vërtetoj islamin me punët e tija. Si pas mendimit e ehlusunetit, i vetëmi mendimi sakt në këtë qështje, është se imani besimi është me zemër, besim me zemër, shprehje me gojë dhe vërtetim me gjymtyrë. Pra, besimi karakterizohet me këto tri gjëra dhe lidhet për këto tri gjëra, për zemër, për gjumë edhe për vepra, për gjymtyrë. Ndërsa nëse njerën prej tyre nuk e ka, atër del nga islami personi tilë. Ndërsa ata të cilët pretendojnë se njeriu është musliman vetëm me zemër dhe mjafton vetëm dëshmia me gojë,
ata e kanë gabim këtë çështje. Ata të cilët thonë se imani është i njëjtë tek të gjithë njerëzit dhe veprat nuk janë pjesë e besimit, ata janë të devijuar në këtë çështje. E kanë gabim dhe janë në kundërshtim me të gjitha argumentet e shariatit. Grupi i tillë është ai murxive, të cilët pretendojnë se veprat nuk janë pjesë e besimit. I tërë ehlu suneti, nga dietari i parë deri tek i fundit, janë në kundërshtim me këtë mendim. Edhe të gjithë imamët e medhebeve, edhe pse rreth Ebu Hanifës ka fjalë, mirëpo, unë mendoj se mendimi më i saktë rreth mendimit të tij, fjala më e saktë se edhe imam Ebu Hanife në vepër e vërteton një gjë të tillë se punët futen në iman. Punët futen apo janë pjesë e imanit. Ndërsa shumë prej njerëzve nuk e besojnë një gjë të tillë dhe sipas tyre imani i Ebu Bekrit është i njëjtë me imanin e një mëkatarit më të madh në fytyrë të tokës, i cili është akoma brenda Islamit. Sepse sipas tyre njerëzit nuk vlerësohen sipas veprave, por vlerësohen sipas asaj që kanë në zemër. Kjo nuk është e vërtetë. Nga sa ajo që është në zemër duhet patjetër të praktikohet edhe të vërtetohet në vepra. Edhe mu për këtë arsye, Resulullah sallallahu alajhi wasallam nuk u mjaftua vetëm me fjalën jam urdhëruar ti luftoj njerëzit derisa të thonë la ilaha illallah Muhammed Resulullah. E kush e thot shahadetin i garantohet jeta dhe pasuria e tij. Nuk e tha kështu. Por pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, jam urdhëruar ti luftoj njerëzit derisa të thonë la ilaha illallah Muhammed Resulullah. Ta falin namazin dhe ta japin zekatin. Nëse i kryejnë këto, atëherë u garantohet jeta dhe pasuria e tyre. Pra, e përmendi namazin, e përmendi zekatin, për faktin se ato janë vepra të dukshme dhe janë prej veprave më të rëndësishme në Islam. Njëra ka të bëjë me hakun ose me të drejtën e trupit, tjetra ka të bëjë me të drejtën e pasurisë. Namazi me atë të trupit, ndërsa zekati me atë të pasurisë. Bazuar në këtë, themi se veprat janë ato të cilat e mbajnë njeriu në Islam ose nxjerrin prej Islamit. A është e caktuar ndonjë limit, ndonjë përqindje se sa njeriu duhet të ketë vepra për të qenë brenda Islamit e me sa del prej Islamit? Këtë nuk mund ta caktojmë me limit ose me përqindje. Mirë po themi, nëse bazat e punës, pra ka diçka prej punëve, edhe atëherë atë sa ka puna që është mrena në Islam, sa ka punë të Islamit, sa kryen obligimet të Islamit, e nëse lën vepra të cilat lënia tyre është kufër, atëherë edhe del prej Islamit, ose bën vepra të cilat janë në mënyrë të qartë vepra në kundërshtim me dinin Islam, atëherë ai del prej Islamit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendin namazin. Dhe vërtet, lënia namazit është vepër rrezikshme. Dhe mendimi më i saktë i ehlus sunetit dhe xhamatit është se lënësi namazit është kafir. Mirpo, në këtë çështje ata kanë komentuar dhe ne duhet të komentojmë duke mos i hyrë në hak askujt dhe duke i bashkuar dy mendimet e ehlus sunetit në këtë çështje. Ngase njëri grup thonë që lënësi namazit nuk del nga feja, grupi tjetër thonë që del nga feja. Por mendimi më i saktë është ai mesatari dhe bashkimi i të dy argumenteve. Pra, lënësi namazit del nga feja me kusht nëse e ka kuptuar rëndësinë e namazit, janë ngritur argumentet mbi të dhe e ka të qartë se çfarë është duke bërë. Sa për ilustrim do të përmendi vetëm një fjalë të Sheikh Albanit rahmetullahi alej. Thot Sheikh Albani, thot njeriu i cili e lën namazin nga kopracia, ai nuk është kafir. Mirë po thot, mbetet musliman derisa ta vërtetojmë ne se me argument të qartë se ai nuk është duke e lënë më nga kopracia, por nga mosbesimi. Nëse thot ngritet një argument i cili vërteton, të ai shihet qartë se po e lënë për shkak të mosbesimit, atër thot më nuk është musliman. Gjithashtu vazhdon shehi, Allahu e mëshiroft me fjalën e tij. Thot, një prej argumenteve të qartë është edhe kjo. Nëse thot shteti Islam e merr një njeri dhe i thot, një njeri që nuk fal namaz, edhe thot se s'po falem, se po pritoj e do të falem, do t'ja nisi nesër mas nesër. Shteti Islam i thot atij njeriu, nëse nuk falesh, nuk fillon prej sot, e deri mas 3 dite, nëse si fal 5 vaktet, do të mbysim. Ai thot vazhdon në mos falje, edhe jep përparësi vdekjes para namazit, thot në këtë rast ai nuk është koprac, nuk është duke e lënë nga kopracia, por nga një mosbesim, nga një kufër i brendshëm i cili vetëm është duke u vërtetuar nga në anën e jashtme. Nga se thot shehi, nuk ka mundësi njeriu nga kopracia t'i jap përparësi vdekjes ndaj namazit. Nuk ka mundësi. Atë në këtë rast thot vërtetohet se ai është duke e lënë nga kufri, nga mosbesimi,
e në rast pra se e lën nga kufri, ai del prej imanit. Andaj, vepra lënja namazit është prej kufrit mirë, po me kusht që për t'i thënë një njeriu qafir që se fal namazin është punë shumë e rrezikshme, nga se Allahu se cilin do ta merr në përgjegjësi për atë që flet. Kështu që më mirë është të mos flasim për njerëzit përderisa nuk e dim punën e tij, nuk e dim diturinë e tij, nuk e dim sa është ngrit argumenti ndaj tij, sa i ka kuptuar argumentet, sa është në dieni për rëndësinë dhe obligueshmërinë e namazit. E për këtë arsye, përderisa nuk i dim të gjitha këto gjëra tek një njeri i caktuar, atëherë është më mirë që të mos flasim për askënd. Ta ruajmë gjuhën kundër tij, nga se thon dietart, nëse hesht ndaj një njeriu, është më mirë se sa të gabosh ndaj tij. Nga se heshtja, për heshtjen tënde nuk do të merresh në llogari. Kurse për foljen tënde, të folurit tënd pa argument, do të merresh në llogari, do të merresh në pyetje. E ndoshta mund të jesh gabimtar dhe të mos ja kesh qëllu a është qafir filani apo jo. Pastaj, nëse nuk kërkohet një gjë prej teje që ti quash njerëzit qafir që kanë lanë namazin, pse po e thua një fjalë që nuk është kërku as me shëriat, as nga shteti islam? Nuk kërkon dëshmin tënde as kush për filanin dhe fistekin. Gjithashtu që ndran edhe urtësia tjetër se, duke hesht ndaj dikuj që nuk është qafir, ose as qafir duke mos i thënë, apo as musliman, ata akoma e lën me shpresë që të vjen në xhami. Ndërsa nëse dikuj i thu ti je qafir, se s'po falesh, mendoj se një fjalë e tillë do ta fyente aq tepër sa do të merrte inat personi i tillë dhe kur nuk do të afrohej në xhami. Andaj, bazuar në të gjitha këto, mendimi më i sakt dhe më i arsyeshëm është që të mos flasim për njerëzit përderisa nuk na ka obliguar askush që të flasim për ta. Ti thrasim të gjithë në fe, edhe pse thash në origjinë lënësi i namazit, i cili e ka kuptuar atë, është ngrit argumenti dhe e din se sa i rëndësishëm është namazi, edhe prapë e lën, ai padyshim është qafir. Por, kem kujdes në këtë pikë, askush të mos flet pa dituri dhe askush nuk i takon që të gjykoj për muslimanët se janë qafira, përderisa nuk kanë dituri dhe nuk i ka obliguar askush, dhe përderisa nuk e di gjendjen e çdo personi një nga një. Të argumentuarit e dikuj se ngritja minareve, ndëgjimi e zanit janë argument për njerëzit, kjo nuk është e vërtet. Kjo nuk është as pak e vërtet. Nga se argumenti i till, të menduarit e till, vjen nga njerëzit të cilët vërtet janë të ullët në mendime, nga njerëzit të cilët nuk janë të arsyshëm, dhe nga njerëzit të cilët nuk i kanë lexuar argumentet e shëriatit, dhe nuk janë në djeni se çfarë ignoranca është duke jetuar populli dhe ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ta nxjerrësh dikën nga feja është shumë lehtë, mirë po ta mbash në fe dhe ta kultivosh imanin e tij është vështirë. Andaj, bëje atë e cila është e kërkuar nga ti, e mos e bëj atë e cila nuk është e kërkuar nga ti, për kundrazi do të pyetesh për të e pse po vepron një gjë për të cilën do t'japësh llogari e nuk e di a do t'ja qellosh gjykimit ose para gjykimit tënd apo jo. Lutë Allahun që në këtë pikë t'i ruaj të gjithë besimtarët të mos talshojnë gjuhën e tyre për njerëzit e tjerë dhe mos të flasin pa argumente, edhe mos flasin pa u kërkuar një gjë prej tyre. Kur dëshmohet për një njeri që është qafir apo jo, atër kur e kërkon shteti islam nga ti, që ta mbysim apo mos ta mbysim, kur merret një njeri, edhe vendoset para konopit ose para shpatës, edhe kërkohet prej teje, filani që a thu ti, që farë mendon ti, a është qafir apo jo, pelen namazin apo jo, atër nëse ke dituri dëshman se është i tillë, mirë po dije se është vendos konopi laku në fytin e ti, ose është vendosë shpata në qafën e ti. Në atë rast, nëse me dëshmin tënde të gabuar, dënohet. Pra edhe atëherë duhet kesh kujdes, nga se nëse dënohet pa të drejt, edhe vetëm me iluzionet e tua dhe para gjykimit e tua, ditën e gjykimit do të dënohesh, për shkak se ka qenë shkaktar që ti mohohet e drejta jetës. Andaj edhe në këtë rast duhet kesh kujdes, e lëre më në rastet tjera, kur askush nuk ta ka vu zorin që të gjykosh për të tjerët, a janë musliman apo janë qafira. U përmend edhe zeqati, edhe pse mendimi më i sakt i dietarëve dhe mendimi shumicës e ehlusunetit, është se zeqati nuk është lënja ti fillimisht nuk është kufër. Mirë po, edhe pse nuk është e tillë,
Djetarët janë të mendimit se nëse njerëzit e lanë zeqatin, atër duhet të luftohen, por me kusht që lënja zeqatit të bëhet nga një grup i cili ka fuqi, i cili e kanë kriju si mendim, si akide, dhe në bo një tarikat ose një grup i veçant që besojnë se dhënja zeqatit nuk është asgjë. Në këtë rast, personat e tjilë duhet të luftohen. Jo të luftohen se janë qafir, por të luftohen se po e lënë një obligim, karqia Allahu subhanahu wa ta'ala dhe fesë ti. Kështu argumentohet edhe rasti Ebu Bekrit me Omerin radiallahu anhuma, të cilët debatuan rreth lënësve të zeqatit në kohën e Ebu Bekrit Siddikut radiallahu anhu. Ata pra e ndaluan dhënjën e zeqatit në kohën e Ebu Bekrit, e Ebu Bekri pat vendosë që t'i luftante. Ndërsa Omeri thoshte, mos i lufton nga sa ata kanë dëshmu la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Mirë po, Ebu Bekri ishte më larkë pamës në këtë qështje. Ebu Bekri tha, është vërtet, mirë po ata kanë lënë zeqatin. E zeqatin është drejt e islamit, është obligim në pasurin e tyre që islami ua obligon, dhe do t'i luftaj. Edhe u bindë dhe Omeri me fjalet e Ebu Bekrit dhe indihmoj në këtë luft kundër personave të tjilë derisa u penduan ose derisa disa për tyre dhe vdicin. Djetarët thonë se, nëse një njeri, në mënyrë individuale, e lënë zeqatin nuk e jep, ai nuk luftohet nga individ, pas nga shteti islam. Nëse nuk ka shteti islam, nuk luftohet. Lehet, puna ti, mosdhënia zeqatit, mëkati ti, mes ti dhe Allahut, Zotit do të dënoj, sepse nuk ka shteti islam. Mirë po, nëse do të kishte shteti islam, personat, individet, të cilët nuk e japin zeqatin, shteti islam e ka obligim që t'ua merë zeqatin me forcë, shkanë u anumran pasurin e tyre, edhe u merë zeqatin. Bile për mos dhënjet e ti, ndoshta dhe nëse shet arsueshme, që të tjerët të marim sim, mund edhe t'i dënoj me ndonjë dënim të caktuar, ashtu si që sheh u dhejtë si muslimanve më të dobishme për t'i dënu. Thash, kështu veprohet me individ. Mirë po, nëse ka shtet islam, edhe mbledhet një grup, organizohet një grup i caktuar, të cilët kanë armë në duart e tyre dhe mund të ndikojnë negativisht në shtet. Mund të bëjnë grup shtet, mund të t'i bindin shumicën e muslimanve dhe të krijojnë fitnë të llovin shtetin islam. Atëherë, pra, është grupi i cili e mohon të drejtën e zeqatit, thotë zeqatin nuk duhet ta japin. Nuk ka nevojë me dhënë, nuk është obligim. Atëherë, udhëheqësi i muslimanve duhet t'i luftojë këta njerëz deri në vdekje ose deri sa ta pranojnë se zeqati është obligim edhe deri sa e ja, ta japin atë zeqat. Pra, kështu kuptohet luftimi e Bubekrit që ua bëri ndaluesve të zeqatit apo atyre të cilet nuk e dhanë zeqatin. Nëse e veprojnë këtë gjë, pra nëse e japin, e falin namazin, e japin zeqatin, e parasaj edhe binë shahadet, atër u garantohet nga shteti islam qka? U garantohet çdo gjë, u garantohet familja, u garantohet pasuria dhe jeta atyre. Çdo gjë të cilën ata posedojnë dhe është halal për të posedu, ju garantohet. Normal, nuk ju garantohet atyre muslimanve që falin namazin, japin zeqatin, nëse ka një litër rakin në shpe, nuk i garantohet ajo gjë. Por shkohet edhe i merret nga shteti islam edhe dënohet për një gjest të tillë. Nëse shkon edhe e kidnapon një vajzë të dikuj, atër nuk i garantohet me thonë se është e jotja, po shkohet edhe i merret edhe dënohet për ta. Por çdo gjë e cila është legjitime për të majt në islam, edhe është e tija, i garantohet fusha ati, oborri ti, shtëpia ti, makina ti, familja, jeta dhe pasuria ti. Çdo gjë i garantohet këti personi, edhe nuk ka nevoj të paguaj tatim gjizja, si që tham apo përmendëm, për jo muslimanët të cilët dëshirojnë të jetojnë në shtetin islam dhe të janë të mbrojtur nga shteti islam. Muslimani nuk ka nevojë të paguaj tatim, nga se muslimani paguan zeqat. Tatim paguajnë jo muslimanët, ose gjizje. Ndërsa muslimanët në shtetin islam e kanë obligim vetëm një lloj tatimi. Ajo është zeqati i cili jepet shtetit islam, ose ju jepet kategorive të cilët Allahu Xhelle Xhelalu i ka përmend në surën Tawbe, në ajetin numër 60. Pra, zeqati për muslimanët është i vetmi obligim në pasuri, ndërsa tjera obligime nuk ka. Ata të cilët, ata shtetet që janë jo islame dhe vendosin lloj-lloj tatimesh dhe dëshirojnë ta përparojnë shtetin dhe të përparojnë dhe të vjedhin shtet sa të munden,
namën të tatimeve, tatim për këtë, tatim për atë, tatim për punën e tretë, për të katërën, për të pesën, sa nuk i lojnë njerëzit asë me që kokën për pjetë, mirë po i gjunjezojnë para vetës vetë, ata njerëz, ose a i shtetë, është duke bërë zulum, duke i bërë padrejtësi, padrejtësi banorve të vendit vetë. Nuk është arsyeshme dhe nuk është e lejuar, por është padrejtësi që njeriu për tokën e vetë të paguaj tatim, për shtëpinë e vetë të paguaj tatim. Kjo nuk është e lejuar me islam, kjo është ndaluar dhe njerëzit të cilën e marrin, të cilët e marrin ata janë zullumqar, janë padrejt. Po, është arsyeshme që të paguash rrymën, nga se rryma është diçka që duhet prodhohet dhe harxhohet. Nga se ka punëtor që duhet të punojnë atje. Ta mirëmbajnë atë dhe ta prodhojnë atë. Këtu duhet paguhet. Mirë po të paguash për diçka personale tënde. Paguash për tokën, për shtëpinë tënde. Kjo nuk është arsyeshme, kjo është zullum padrejtësi që dikush, pse është i fort, u amer të tjerëve. Në emër të tatimit. Pra, shteti islam këtë rregull e ndalon dhe kjo nuk është e lejuar. U garantohet atyre jeta dhe pasuria vet, përveç nëse i hynë në hak islamit. Me këtë fjalë, Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, sikur na bëri isharet, na dha të kuptojmë se mos mendoni se veç nëse bjen shahadet e fal namazin, agjeron Ramazanin, e tjerat mos i kryj. Obligime tjera. Ose bëni të gjitha haramat tjera, ti je i garantuar në shtetin islam kërkush zguzon me të prek. Kjo nuk është e vërtetë. Fjala përveç nëse i hyn hak islamit, do të thotë se fillimisht kush nuk bën ndonjë vepër të ndaluar, ai është i garantuar nëse i kryjnë çdo gjëra. Pra nëse i kryjnë anën e jashtme veprat islame. Mirë po, a ka rast, kur edhe pse i bën këto gjëra, mund t'i hynë hak islamit edhe të dënohet për veprën e ti. Ka raste. Për shembull, njeriu i cili bën zina dhe është i martuar, ati edhe pse bjen shahadet, edhe pse fal namaz, agjeron, jep zeqat e shkon haxh, nëse është nxënë me katër dëshmitar se ka bërë zina, edhe është njeri i martuar, personi i tillë dënohet me vdekje. Nëse, pra në këtë rast, nuk i garantohet jeta ati, pse se i ka hynë hak islamit, ka shkel një urdhër të Allah, i ka të i kalu kufin në një qështje të caktuar, ose tjetra, nëse fal namaz, agjeron, jep zeqat, bjen shahadet, por e mbyt një musliman me qëllim. Në këtë rast, dënohet me vdekje. Edhe pse pra po i kryen këto obligime, mirë po i ka hyrë në hak islamit. Në këto raste, ose e lën dinin islam, del prej fes, personat e tillë dënohen me vdekje dhe nuk u garantohet atyre jeta vet. Por edhe pse mbytet personi i tillë, fëmijët e vet, pra personi që është në zënë në zina, fëmijët e tij nuk kanë asnjë mëkat për babën e vet ose për nënën e tyre. Ata nuk internohen, nuk keq trajtohen. Nuk e bëhet kurfar padrejtësie, nga se ata nuk kanë faj, wala taziru waziratun wizra ukhra. Askush nuk e bën mëkatin e tjetër kujt. Jo si kurse që ndodhte në kohën e komunizmit, që nëse babaj nuk shkante si pas regullave dhe obligimeve dhe detyrave të partis, jo vetëm aj që diskriminohaj, por e tërë familja, internoheshin edhe fëmijët e tyre, gruja ati, bile shpesh edhe vlaznit, prindrit edhe kushërit e tyne dhe nuk ishin kur far të drejti në shkollim, në punësim, por internoheshin e për vendet e largëta dhe punanin punë fizike, në format më të ulta të mundshme nga një shtet zullumqar. Shteti islam ja jep hakun vetëm ati njeriu i cili e meriton të dënohet, ndërsa antarët e tjerë të familjes nuk kanë kurfar përgjegjësie për veprën e babës, të nanës apo të vllaut të tyre. Këtë pra ta kem parasysh. E haku islamit është lënja obligimeve islame. Nëse dikush e mohon agjërimin, nëse dikush e mohon haxhin, mohimi i obligimeve fetare, i kushteve të islamit, i kushteve të imanit, ai është dalje nga islami. Fillimisht është dalje, pastaj shikohet, a ka kuptuar rëndësinë e asaj fjale, a e din çka është të thonë, i spjegohet qartë se çka është haxhi, çka është agjerimi,
E nësa i vazhdon në kufrin e vetë, në mohimin asaj gjëje, atëherë bindemi se ai person ka dalë prej fesë. Ose shkon me plot bindje se nuk lejohet të bëhet tavaf rreth varrezave, ai shkon prapë bën tavaf dhe thotë kjo gjë është e lejuar, nuk është e ndaluar nga Zoti. Ose thotë Kurani nuk është fjalë e Zotit, nuk është asgjë, është fjalë kot, ose është fjalë e një filozofi, e një njeriu të caktuar, ose mohon profecinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ai edhe pse fal namaz, mund të fal namaz, mund të jap zeqat, me veprat e tjera i ka hyn hak islamit edhe dënohet. Thash duke u vërtetu në atë që e bën dhe duke e ngrit argumentin ndaj ti ose kundër ti. Wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. Në fund përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, ata të cilët e thonë shahadetin, ata të cilët e falin namazin, dhe i bëjnë veprat e jashtme të islamit, ne i futësim në radhët e muslimanve. Por, a mund të jenë këta munafik, a mund të jenë dyftyrsha dhe të mshefin në zemër kufrin, mund të jetë. A mund t'i dalojmë ne, ndoshta dhe nuk mund t'i dalojmë, por, a mund t'i ikin dije se Allahut fuqiplot, nuk mund t'i ikin. Nga se, për këtë arsye në fund, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përmend për thotë, llogaria tyre është Allahu. Ne në shtetin islam, i konsiderojmë ata si besimtar. Ne sillemi me ta si me muslimanët e tjerë. I mbron shteti islam, nuk ju vendos tatime, por i konsideron të barabart me gjithë muslimanët e tjerë. Apo, a mund të janë ata munafik? Dhe të kenë hy në islam veç për të mbrojt nga ky shtat dhe për të siguru nga çdo fatkeqësi, edhe mund të jetë gjë e tillë, edhe mund të ndodhë diçka e tillë. Neva ajo nuk na intereson për çfarë ka hyaj në islam, apo ndoshta edhe ka hy për interesa materiale, për ndihma të caktuara. Ajo mbetet te Allahu. Wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. E llogaria atyre, përgjegjësia atyre mbetet te Zoti fuqiplot. Neve nuk na intereson me çfarë qëllimi, me çfarë niyeti ata kanë hyrë në islam. Neve na intereson ana e jashtme. Nëse dikush falet, i kryen obligimet e tjera të islamit, e fal me neve namazin, e fal me neve bajramin, e agjeron me neve ramazanin, e kryen me neve haxhin, e han ushimin ton, prit kurban sikur se na fton edhe merr pjesë në festat tona, atëherë ai është musliman. E llogaria ti e brendshme mbetet te Allahu fuqiplot. E kjo zakonisht njerëzit a mund të ndodh të janë munafik në anën e brendshme, mund të ndodh edhe zakonisht ndodh atëherë kur shteti islam është i fuqishëm dhe çliron territore të reja, e njerëzit shpesh hynë në islam vetëm për interesa materiale ose për të fituar ndonjë pozitë ose për të larguar ose për të shpëtuar nga ndonjë rrezik i mundshëm në pasuri ose në vlad ose ku e di ku, ku e di çka, ata edhe shpesh ka ndodh edhe ndodh që të hynë në islam për gjëra të tilla. Mirë po, në shumicën e rasteve, njerëzit të cilët kanë hynë në islam për interesat të kësaj bote, dhe islami tyre ka qenë sa për sy e faqe, me kalimin e kohës, të muajve dhe të viteve, ata janë bërë të sinqert në ibadetin e tyre, në adhurimin e tyre. E kanë pranuar edhe me zemër islamin, e nëse nuk ka ndodh te ta, atëherë fëmijët e tyre janë bërë të sinqertë në islam, dhe kështu pra, janë po hajrin shtetit islam, muslimanve dhe çlirimeve të cilat i kanë bërë muslimanët në tokat e tyre. Sido që të jetë, domethënia e këtij hadithi është se islami i obligon njerëzit, e obligon luftën ndaj njerëzve të cilët nuk e pranojnë islamin. Por nëse ata dëshirojnë të japin tatim, janë të lirë që të jetojnë në fenë vetë, në fenë ata të cilën e dëshirojnë. Gjithashtu nga hadithi kuptohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillimisht i obligon të njerëzit me shahadat, me dëshmi. Edhe me dëshminë se Allahu është i vetmi Zot meritor për adhurim dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Tij. Me këtë gjë njerëzit futeshin në islam. Dhe bile në një hadith të saktë shënon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të mirë, m'falni, të shënuar tek Imam Abu Davudi dhe Tirmidhiu, përmendet se Resulullah sallallahu alaihi wasallam thot, kur shkonim në ndonjë fshat për ta çliruar, ndaleshim para mëngjesit dhe
ndëgjanim atë vend apo thritet ezani apo jo. Nëse thira e ezani për namaz të sabahut, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thoshte shokëve të tij, shpëtoi ky vend nga shpata jon. Don thot, që janë kanë musliman edhe i lënin rahat, i konsideronin nga radhët e muslimanëve. Pra veç me shahadet. Nga se në ezan thuhet ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammeda rasulullah. Me ezan, me shahadet i konsideron të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillimisht besimtar. Por shahadeti, nëse nuk pasohet me punë të tjera, nuk e mban njeriu në islam. Ato që mbajnë, veprat që mbajnë njeriu në islam, janë punët e jashtme. Por është patjetër që punët e jashtme ta konsiderojnë njeriun edhe besimtar të devotshëm edhe të bindemi dhe të vërtetohemi se edhe nga ana e brendshme janë besimtar, nuk është patjetër. Nga se mund të ndodhë që dikush t'i veprojë veprat e jashtme, punët e jashtme të dukshme, e në anën e brendshme të tij të jetë munafik, të jetë mos besimtar. Por ajeti apo hadithi, falni, ne hap të kuptojmë se ana e brendshme e njerëzve neve nuk na intereson. Ne i konsiderojmë njerëzit dhe i vlerësojmë ata në bazë të asaj që shohim tek fjalët dhe veprat e njerëzve. Ndërsa zemra i mbetet Allahu xhele xhelalu që t'i gjykojë në bazë të zemrës dhe bindjes që ata kanë ndaj Zotit. Pashtu ajeti na dha të hadithi na dha të kuptojmë se falja namazit është vepra më e rëndësishme në islam. Dhe është vepra vetme rreth të cilës polemizohet se lëndësi i kësaj pune a është qafir apo jo. Ndërsa zeqati, pashtu kuptuam nga hadithi, se zeqati ju përmend nga se është e drejtë e pasurisë të kënjëriju. Dhe njëriju me lënin e zeqatit, nëse në formë të organizuar lehet zeqati dhe njerëzit që kanë lënë zeqatin kanë influencë dhe mund të ndodhë të bëjnë fitne, atëherë obligohet udhëheqësi muslimanëve që t'i luftojë derisa ta pranojnë zeqatin ose derisa të vdesin që të gjithë. Po ashtu kuptuam nga hadithi se nëse i kryejnë këto tri obligime parimisht apo fillimisht, bien shahadet, falin namazin dhe japin zeqatin, atëherë u garantohet këtyre njerëzve në islam pasuria dhe jeta tyre dhe çdo gjë të cilën ata kanë. Mirpo, edhe pse i kryejnë këto tri obligime, nëse i hyjnë në hak, i bëjnë padrejtësi islamit dhe bëjnë ndonjë vepër e cila i dënon ata me vdekje, ata prapë dënohen me vdekje. Përmendëm zinan e të martuarit ose mbytjen me qëllim të personit tjetër. Po ashtu kuptuam se zemra, e përmendëm edhe më herët, është vetëm çështje që Allahu xhele xhelalu e di dhe mbetet mes robit dhe Allahut fuqiplot. Lusë Allahun Gjellë Gjellalu të në udhëzojnë në rrugën e drejtë, të në i falë më katët tona dhe të nash probleme gjenetin Firdevus, dhe lusë Allahun fuqiplot që ta kem kuptu këtë hadith, ashtu si gjduhet, dhe lusë Zotin Gjellë Gjellalu të në bëj për atyre besimtarve të cilët e kuptojnë akiden ashtu si gjduhet dhe konsiderojnë punët, i konsiderojnë pjesë të imanit nga se kjo është besimi i vetëm dhe mendimi i